Bruxelia dhe nga Washington. Diplomati Agim Neshë, i ftuar në rënë të shë 24, foli rreth situatës aktuale në Kosovë dhe lëvizjeve që duhet të kryej qeveria e Kosovës, lidhur edhe me asociacionin e komunave me shumicë serbe, për të cilat Neshë thotë se ka një frikë sa i përket përdorimit të saj që mund t'i bëjë Serbia. Kush është një nga pikat e presionit? Një nga pikat e presionit është dhe përcaktimi dhe njoja nga Kosova e asociacionit të komunave serbe që janë në veri të Kosovës. Por çfarë ndodh në këtë rast? Në këtë rast Kosova me të drejtë mendon që nëse nuk është një njoje reciproke që të mbylli të gjithë të konflikt gjatë tashmë, edhe ideja e asociacionit nuk do të funksionojë. Ndërkohë që i pyetur lidhur me kryeministin serb Vučić dhe apo e përkthelin ndërkombëtarët, Neshë theksoi se situata gjeopolitike e bën diplomacinë perëndimore të jetë miqësore me Vučić. Në fakt, Vučići në këto momente po tolerohet nga diplomacia perëndimore, dua të them këtu Brukseli edhe nga Washingtoni, me një qëllim që gjithë përpjekjet e perëndimit janë sot që Vučići mos mbetet peng si një satelit i Rusisë, por si një vend gjeografikisht që i përket Europës, mos krijojë një vrim të zezë kur dihet që Europa po mbron sot përpara sulmeve revizioniste të autokracive lindore çështjen e sovranitetit të saj, arkitekturën e sigurimit të saj dhe kështu me radhë. Neshë than se si SHBA dhe BE kanë rritur vëmendjen e tyre lidhur me situatën në Ballkanin Perëndimor.